Sot në Aratona do të takohemi me Recep Breznica nga Surqina e Ferizajt. Ai na qon direkt e mini garaja e ti, ku bëhet gati për të marrë mjetin e nevojshëm që duhet për të stërpikur arat e mbjella me glur. Por përse, e zbulën në vazhdim. Qesene. E shoft, kemi zën ditë pune sot. Po, po. E, je bogati apo jo? Për çfarë jemi bogati? Për Mr. Pik, gruna, oja të orat e ke koha e ty në sezona. Është për Mr. Pik. Për, kemi... për baroja, për... E, kuptaj. Kemi mjetin gati, kjo është për Mr. Pik, apo jo? Po. Ti ke shumë mjet e këtu, po, kjo na duhet sot. Po, kjo mjeti Mr. Pik në ora, vështë, tre e kumon. Për e... Mr. Pik, umë dohet që shtu për regulleshti, po. Ku është ara? A je gati që të punoj edhe unë sot pak me ty? Po, vazhdojmë. Ajde, shkojmë atëherë, unë po vi me traktorin, se na duhet... Ajde. Atëherë ne jemi bogati para arës, jemi ndalë këtu për të vazhdu pjesën tjetër, po na duhet me regulu këtë... Maqinën, po. Po. Qëfar duhet i bëjmë? Po duhet mja hopa ta kratë për me mjelëshu dhe me vazhdu me sërpik, duhet për baroja, duhet me sërpik, se me bore qëtë shumë, për shdo ve sërpikë, që shtu? Kjo është fikë sezona ku ti e bën sërpikën? Po, fikë si gjithash, kjo kuar e ty në sërpikës në vështë. Dhe me thënë, kjo stërpikja ndimon që mos ketë shumë barë gruri, apo? Mos me qitë barohet, se janorë rritë nuk mon me bërë rendiment që shdojt, si të ka bërë shumë, po është adhe stërpikën. E, kuptej. Po ashtu e mbron edhe bimen, apo jo? Po, bimen e mbron shumë, shumë e mbron. Nga insekte, nga kësendet, ose nga prishja, mund? Ja, veç barohet e dëmtojnë. Veç barohet e dëmtojnë? Po. Sa është gjatë kjo procedurë zakonisht e stërpikjes? Kjo stërpikjes është një javë të në dy javë, ma shumës. Dhe me dhe në gjithë këtë hapsirë që e këti shkon dhe një javë? Ja, po fori përgjësi kështu. A, më përgjësi, dhe me kjo periur? A, por këtë hapsirë i kry për 3 ditë, që është i kry? Për 3 ditë? Po. A ka, dhe me thënë, a duen shumë këshu mjetët që janë për stërpikja, a hargjon shumë, a ka shumë hargjime kjo pjesa? Për stërpikje nuk ho hargjime të mloja, veç qështu shkonat më ma shumë. Normalisht. Qëfar përdoret për stërpikjen, për atë ujnë e stërpikjes që duhet? Përdoren dzera, këqiten edhe vitamina i qesum. Edhe vitamina? Edhe vitamina për me... Për grunën, po. Ok, shumë mirë. A shkojmë atër të regullëm katë, këtë edhe i futëm i punës. Po, hajde. Vetëm i hapim këto hapë. Po, i hapim. Që ka e letë kjo punë. Po.
Sa e madhe u bo ka kjo? A, e gotësht. A, është mirë kjo kësë? Po, mirë, veç edhe njëherë që të qilit. A, që me... Kjo kësë? E kërra? Jemi gati një, a? A? A jemi gati? Gati, më vazhdoj. Ka që pas ka punë, okej, okay, po ka lënda anë tjetër. Hajde. Vazhdojmë. Shumë interesante du t'a di se si shkon procedura, ti pasa e lishon automatikisht për të traktori. Po, për traktori lishot. E lezëm traktorin sefte. Oke. Vazhdoj? Vazhdoj, jeni gati. Ta që do t'na u një vërë këmë pojnë. Kjo është besoj një nga intervistat më interesante që kam bërë kështu në traktor, s'më kishte ndodhur më një. Si që jemi ulë kështu. Po. Ne e bëm gjysmën e arës normalisht, po. Ne nuk mund ta bëjmë gjysë, aq është edhe koha. Po, e shoh që ka dy lloj grun po. Grurash këtu apo jo? Pse? Pse është kjo? Po e kam do për fore, kam do çat pjesë për vitin e arshëm me miell për fore kam lënë. Okej. Okay. Pra do të thënë ai pjesa e parë është për arë, kjo pjesa ku jemi këtu është për dal miell ja. Po, për miell, kjo, për kultivimin e miellit. Mhm. E ne tash e bëm stërpikjen, po kur ka filluar mbjellja e këtij gruri? Mbjellja bëhet e gruan vjesht. Mhm. Me nit me 15 tetor fillon. Që një dhe ka 10 orë që është, të një 10 orë. E 10 orë mundet. Po, të një 10 orë bërë. Fillon këj procesin bjeljes. Po, 10 orë përfundon. E, pastaj gjatë gjithë kohës ti je në kujdes, deri sa të arrije dhe bjelja. Po, qfar po. Qfar duhet bëhet brenda kësaj kohë për grurin? Po, kur të millet, do të edhe plemi qitë artificial. Mhm. Tani mas plejet, Mos jetë kur gjo, veç në pranverë do të tani mo... Filan e... Apen në pranverë do me që të plejë artificial, do të të shkua sërpek në është, ma herë të konë për plejë me shkejtë. E, kuptaj. Edhe pas taj prejt gjërësa të... Po, ma soj mo jetë veç që të vje vokë t'i korë në vë. E, kuptaj. Po ti këtë bim që i ke këtu, gjithë këtë grurë, a i ke për të shqit, a i ke për konsumim personal, si e vje këtë pisë? Jo, këto e kom për me shqit, e kom për... Po. Si shkon tregu këtu në Kosovë? Vëllaj, tregu nuk është shumë i mirë, nuk o qmim. Qmim nuk o. Nuk ka një qmim standart? Ja, standart nuk o. Është i regullum, apo jo? Ja, s'ko. A, ja. Qmim sigur nuk o. Nuk ka. Qaj, pak, ma e kjeqe se kështu... Me rëndiment jem shumë të knoqëm, puna bëhet e mirë. Mm-hmm. Veç që qmim sigur nuk o, qaj e pak përna brejnë, morët subvencione për shtetit, qaj e përna një mërë shumë. Mm-hmm. Mbështetje pra keni, nuk është po, si keni? Po, kemë mbështetje. Këtë vit ka pas një lloj krize letemi të miellit, duke fillu nga lufta Rusi-Ukrainë që u pasu të këndektu në Kosovë, nuk e di a ka ndiku kjo pjesë shumë që të ketë kërkesë më tepër për prodhimin vendor apo jo? Valoj, flitë që ashtu, a mo prodhim ko bëllë. Ko prodhim bëllë, se për popullin tonë ko bëllë. E këtu në Kosovë ka bëllë apo jo? Bëllë ko. A është e mjaftushme? E mjaftushme është. Sa... A që do me përnu, ko punë sa dush. Punë ko sa dush. Nuk është problem. Sa, sa mund të prodhohet të kjo hapësirë që i keti? Po kjo hapësirë është një hektare ko fiks. Mm-hmm. Kjo me rendiment besoj që shko me 6.000 kila e këtë ere gjithdo. 6.000 kila. Po. Me thënë grurë që del në mjëllë, ja. Po. Shumë mirë, a ka diçka tjetër që ne nuk e dim që na duhet ta dim për mjëllin, për gjithë punën tënde që e bën këtu, për gjithë këtë procedurë?
I tham gjitha bese, apo jo? Jo, gjitha i kena thonë mos. Nuk ka diçka tjetër. Ja, s'ka, diçka. E po shkojmë kthehemi se ne na intereson edhe pjesa se si ha genisti gjithë këtë punë, po do ta bëjmë atje më poshtë, kështu që kthehemi mbrapsht. Hajde, vazhdojmë. Mos pelshoj. Jo, hajde. Por puna e Recepit nuk ka filluar tani, që në adoleshenca i ka filluar të merret me bujqësi me shumë qef, shpesh duke vendosur edhe punën të parën. Ai këtë punë ka dashur gjithmonë dhe u ka bërë ballë sfidave të ndryshme si prisha e të korrave apo aty këtu ndonjë problem financiar që mund t'i ketë dalë gjatë rrugës. E kena fillu para 15 vite, me teknikë shumë ma dëpë, ma... Ka fost e loshe me miele, me një traktori a kom fillu, me miele teknik shumë dëp, kom fost, o kom probleme më rri, me miele o kom shumë o kom probleme. Po, tash për tash ko dalim të ma shumë, se ka dole teknika dhe përsosun, shumë ma shpet kryet puna, mis një përson më me kryet pun shumë, së të donë me punu, ma shpet bo të ketë ma mirë bo. Fillimi kom shumë mirë, kom dosht, këtë punë gjithë e kom dosht. Punën e bojësisë e duhe, kam zemër gjithë edhe makinerinë e duhe shumë. Po dhe besa edhe në rinjë, sa im konë, ku posë qefë gjithë në parora, në për, ku posë qefë me punu që shumë. Kina posë probleme për tresh në fshiut, ku e konë vohë të kërë në grunit. Ka zgohë të kërë një atë e në 10 orë. Shumë lakështi ka posë, kina posë probleme kërë, qaj e konë pak, qaj vetë e konë i mërzit shumë. Si e ke përjetur tja? Lloj për që shumë ma keq mos. O konë shumë në rënë, o konë me jek bukën për orës. Por kjo nuk është puna e vetme e Recepit. Ai merret edhe me mekanik veturash dhe kjo shpjegon pasionin e tij për mjetet e ndryshme që i ka edhe në bujqësi. Me zella i kujdeset për to dhe i kontrolon çdo ditë, sidomos ato që do i nevojiten për një mbjellje të caktuar, dhe vet ai na shpjegon një nga një funksionin që kanë secila. Kjo shërben për shkepjen e plerë, plerë artificiale. Tash e ka sezonën, tash vogti plerë, por është edhe mjesht. Po tash sezona pranverë. Kjo është për mielin e grumit, mjesht fillon, e mielin grumin me to. Kjo kus e borit, për mi kosit barojat. Kjo mjet, kjo vynë për me livru orat, për me pregadit për me miel grumin. Kjo është për me rafshu, me pregadit, me bo sa ma rafsh, për me hi me maqinit, me mjellë grumën. E, kjo kumboja, kjo përfëndimi kur vjen me kur grumënët, i kur rëmdoj, kjo me bunker, bunkerash e drejt në brokolis traktorët e qesëm,